مدة 200 سي رونالدو مي ميسن në kohën e tyre. Po, edhe mos me ekzistu dy lojtarë, si këta dy që po i përmenim, Real dhe Barcelona e zbulojnë, ka një për me posa të rivalitë. Në Real Madrid e kemi edhe Bellinghamin, e kemi edhe Chouaménin, e kemi edhe, do më thënë, Viniciusin ka shumë, kështu që nuk mundet veç kjo dyshe me bajt barën e... Po jo, jo, jo veç kjo dyshe, po këto e në klube që ashtë të mdoja, so që nëse se kanë diken, këta e zbulojnë, se ju vynë për atë zingjirën ekonomikë. Për zingjirën ekonomik, nuk kom qenë stadion të Barcelonës, po kom dëgju për i shove që kanë qenë që parkimi autobusit, po kushtoj ka 60 euro. Atëherë 200 autobusa po e kanë, aty, 200 autobusa, e tash ti llogarite për çka po flasim na. Po flasim për klube që janë ekonomikisht të forta si shtetet, të cilat deshte s'deshte kanë me i marë lojtarët e kalibrit të tillë, edhe me i glant halo. Një prej arsyeve që ndoshta Mbappe s'ka qenë që shduhet këtu, është që në Parez ka mujt me bojt qka ka desht. Edhe tash, kur vjen në Real, i të regojnë që ti këtu kime menu veç me lujt. Ato sanë e tjera qa kime menu në Parez, i haran, i ke kry, këtu kime menu veç për me lujt. Se për që ato të kemi pru. Dhe të të ka dalem për që ato Pariz i mri në dhe gjusë finale, finalen se fiton kur. Reale nuk lumë për me lujtë gjusë finale. Reale në fillim të vitit e kotë para pame që na kemë e mri me e fitu finalen. Ose Bayerni, ose Barcelona, Manchesteri, po. Kjo është dalimi. E tash, rivaliteti të në qësh ka me shku. Me siguri që ka me qenë interesant me po se jam malë. Nëse Barcelona nuk forcohet edhe në disa pozita, ka me qenë pak ma inferior në krasim me Realin që është superi për forcumë. E tash përshau nëse ju lunë Bellinghami, ju lunë Vinicius për me qitë nanën e djathë, që tanë konë ka lujtë nanë të majtë, me abo pozitën Mbappes, apo Mbappeja qëndrori, qysh ka lujtë shumë deshe, Bellinghe masti, aty që dhe i keni trener jemi, është mirë me në zonë dikonë në tunel me vro, alo pa do në fush, që me pos një lejtarë ma pak. Ekipi Barcelonës mundet më kanë penges për Jamalin, do më thanë, në qëtë situatë. Ta shojnë që shka me shkurje dhe për forcimeve. Që shka me shkurje dhe për forcimeve. Mirë po, është knacime, po, një djallë me 16 vjetë, ta shpë isho disa komente, disa kolegëve të mi, me qenë në Kosovë, tha, i thoj një i ri. Pa, e keni po jo në Kosovë që është se kjo? Që mi thonë është i ri, a e egziston në një? Nëse egziston, dhe të nga tregojnë, që te morim edhe na drejte në orë për stacion. Po, unë e s'kom po që... Sa, s'ka? O, jemi për me i vogën të një njërë. S'ka? S'ka, po të me pëllot përgjëci, s'ka. Cili prej këtë djallë, këtë djallë mas pori është i pjekun si personalitet. Po, ndështëta si jam malë s'kemi, po... Dikon në ofër ato. Kjo është fenomen, se unë nuk mbajt me në faktën, unë nuk mbajt me. Jo, unë në mëngre, është litarë, është litarë në cilin gjasan me jamonit. Prit, se du nga me alun përgjegjen, të na e vesh diqka për politikë. Si qdo mëram, ja, dhe në që zdin me mu përgjegj. E, se të kam ndimen për politikë, se të këtë më shtirë. As ofër nuk ka. Ndim kam. As ofër nuk ka, për shka këtë shumë arsujeve. Ta kom shpjegu prej lojnave, prej ligave, etjera, etjera, as ofër nuk ka. Ka të talentum, as ofër s'kosik. Kush ka qenë ka qiri në një kampionat që ka shfaq cilësi si Jamal? As njoni. Përveç Pele, dhe më thonë që po e krasëm. Na se maj men Pele, në ti e ke patu lujtë. Po, nëse maj men. Për që ato në lëri këtu e blizit të thamë, edhe Pele, edhe Beckenbauer, edhe Krojt, edhe Barezi, edhe... As Messi, as Ronaldo, as... Ne kemi një Jamin Jamal, në komtarën, o, cilë është e Don Zhegrova. U mendoj se e Don Zhegrova... E Don Zhegrova... Jo, është e jetë i saja më. Po, po, jo, jo, jo. Krasimi mosh e di që... Ta është krasimi mosh është se... Don Zhegrova pa disa vjetë më shumë. Mirë po sa i përket cilësis edhe aftësis... Sepse kjo armën më të fort e ka driblingin. Armën më të fort e ka linjën... Jo, edhe pasimin e ka shumë të mirë. Edhe goditjen e ka shumë të mirë. Don Zhegrova e ka edhe për një lojtarë 16. Jo për kvalitet. Êshtë fenomen, jo për kvalitet. Jo për kvalitet. Edhe 9 vjetë, 5 top atarë të fitur. Pa, e keni posë dhe gogën, apo ju pojtojtë. Edhe Duni, që përmendi Blindi, ta shë përflosin për të, edhe Duni ka qenë
edhe si 16 vjeçar ka qenë fenomenal. 16 vjeçar shemonin mend, shemonin mend kur ka filluar Prishtinë. Po, edhe flamurtar 16 vjeçar që aty e kemi pa. Nuk e di se mos ka shkuën Benzik. Pikërisht apo? Pikërisht aty ndoshta atë shembull e morin njerëzit, për shembull që bojnë kësaj lloj pyetje, për shkak se ndoshta edhe e don zhgrova, po thjesht me një vend tjetër që do të zbulohej pak më herët, sepse te ne historikisht na përcjell kjo që jemi dvonuar në zbulimin e talentave, presim me shku jashtë, me bën performancë të mirë, me shënu 30 golla e pastaj me kontore. Jo, jo, jo. Tash çore dulet në një rafsh tjetër, dulet te ekipa A, jemi ty fol për një fëmijë. Ky djalë jo fëmijë, ky po ja provimet prej hotelit. Ky po ja. Provimet prej hotelit. Te na gjenerata e këtij në pushime kanë shkuar në dorë po luajnë. Turnirat verës. Dorës, dverës. Dverës. Po jo, po e flasim realitetin. Se na kemi dëshirë jo një Jamal, po një Hasane, një Hysene, një Korabe, një Menadol piktuit. Po. Mirë, po tash na po e krahasojmë dikon që është në kushte si me shku në Vasion, me diçka të na që është iluzore. Po, qka desh ta me thonë se se mlatë me përfundu. Kjo është maspari djali pjekun. Kjo është djali pjekun. Kjo në që këtë mosh, në një spalj, po din me lujt taktikisht shumë mirë. Se e bënëm komperacionin me Tena. Tena, shumë janë gjana që duhet me punu për me mrit taktikisht me lujt dikush. Edhe këto duhet me i thonë, se na këto duhet me i përmirësu. Se Facebooku nuk i përmirëson këto gjana. I përmirëson fusha. E në fush kur del, punan edhe shifet. Për që ato thash, kë ka me shkëlqy. Edhe ka me qenë ëllë. Mirë po, edhe këtu ekziston rreziku që shuhet si shumë tjerë që në shuhet. Ta është vjenë në shprehje karakteri. Karakteri vjenë se nesër mas nesër një krizë pa e në zonë është e pa mundën. Si klubet që në zënë. E ta është ka klubet që din me dollë për i kilizës letë, ka klubet që sharojnë me vjetë. Dhe të thëtë, kretion këto gjanat të cilat na nuk i këqyrim, se na e këqyrim vetëm fotografinë e parë. Qa ka mrapa, nuk e analizojmë. Nuk e analizojmë. Kështu që, menoj që është në përparësi, si mbas me endaj, mba 5 vetë, pëse është ma i ri. Edhe ka me emri, me kalu, me karierë, me sukses, se mba 5 ka me kry karierën shumë ma herën, se që e krymë. S'kem nevojë që me bo krasimin. Jo, është mirë me bo krasimin, që ne kemi pos, e keni mbrojtësin e Kanadës Shilun në Bajarë, apo? Alfonso, Davis. Davis, që ka edhe ai ka lujt shumë i ri në ekipë parë.